Shikuesa ABC News ju përshëndes, unë jam Fabela Hoxha, jemi në hapsirën Shqipëria sot, ku do të fokusohemi te zhvillimet më kryesore, pa dyshim lajmi i ditës pak deri në këtë moment është seanca plenare, një seancë e cila ka zgjatur më shumë se 30 minuta, megjithatë edhe ditën e sotme ka patur kaos të shkaktuar nga deputetët e foltorës, jo vetëm ata të cilët ka qenë prezent, por edhe deputetët të cilët janë përjashtuar për shkak të kaosit të shkaktuar në seancat e kaluara, kanë qenë prezent por jo në sallën e parlamentit, por jashtë saj dhe prej aty ato kanë shkaktuar le themi rrëmujën e radhës. Kolegja e Sjona Konomi kanë ndjekur nga afër të gjithë situatën, qoftë jashtë por edhe brenda seancës plenare dhe do të na risjellë edhe një herë tjetër detajet e seancës së sotme. Lidhemi në këtë moment me kolegen e Sjona Konomi. E Sjona, të përshëndes, 23 deputet më zgaboj janë të përjashtuar nga seancat plenare dhe komisionet parlamentare, megjithatë edhe sot ata le të themi kanë qenë prezent me zhurmën e tyre. Kam një pyetje, përpara se ti të kalosh në raportimin tënd se çfarë ndodhi brenda dhe jashtë. Edhe sa deputet kanë mbetur pa u përjashtuar dhe sa rrezikojnë sot përjashtohen? Në fakt ka një ndryshim të strategjisë, edhe pse ka patur situatë jo normale dhe tensione, nuk ka pasur dhunë, ka patur vetëm akte simbolike protestuese, çfarë na krijojnë përshtypjen që opozita është duke u kujdesur që të mos rrezikojë të tijet apo deputetët e vet në përjashtime të mëtejshme. Pra ato çfarë ndodhen sot mund të jenë pak ose as pak të ndëshkueshme në vlerësimin para prak që u është bërë pamjeve. Kështu që të papërjashtuar janë rreth gjysma e deputetëve opozitar, të mjaftueshëm për të shkaktuar në vijim tensione apo rrëmuj, por sot pamje përmbajtje. Dhe kjo do të thotë që nuk munguan episodet në fillim të seancës plenare, ata deputet të përjashtuar me në krye bardhin dhe nokën tentuan të hyjnë në kuvend, por Garda Republikës ishte qartazi e qëndrueshme për të mos lejuar hyrjen e tyre në këto kushte, flamurnoka i kishte marrë masat, duke që nuk kishin një skenar për të hyrë me forcë si bën herë në shkuar, por një skenar për dhënë mesazhe përmes gjesteve dhe veprimeve. Ndaj flamurnoka kishte me vete edhe miell, një qese me miell që hapi dhe hodhi mbi Gardën e Republikës, të cilët i quajti shërbëtor të Republikës së kokainës apo të drogës, duke bërë kështu një lloj metafore. Mielli u hodh edhe mbi përfaqësues të kuvendit, në punës të administratës publike që nuk janë, po themi, kundërshtar politik në këtë rast. Kishte marrë edhe vezë opozita sot me vete, nuk di për kishin parashikuar të hidheshin, ato nuk ju hodhën as Lulzimbashës, sepse okay, në fillim Lulzimbasha hyrin seancë përpara se ata të vinin, dhe nuk e kishte të mundur që të kishte një lloj përplasje mes tyre, por kur Lulzimbasha doli nga seanca plenare, deputetët e opozitës ishin jashtë në oborr dhe vezët nuk i përdorën nga Lulzimbashës, cilën e ignoruan, por vezët i përdorën sërish duke goditur makinën e sekretarit përgjithshëm të kuvendit të Shqipërisë. Ndërkohë që një episod tjetër, ishte një episod po prap simbolik, ishte ai deputeti Dashnor Sula, i cili ishte veshur me disa letra ku shfaqeshin logo parash, logo lotosh dhe bastesh sportive për të kundërshtuar apo ironizuar kështu ligjin për rikthimin e pjesëshëm të loreve të fatit, rikthim vetëm online, që ishte futur në kalendar sot, por që majoranca e tërhoqi dhe nuk e votoi as kësaj dite. Por të shënuar ishte fakti që në seancë erdhi Lulzimbasha, si që thash, ai erdhi përpara të tjerëve, nuk pati komfortin fizik, nuk votoi kur majoranca votoi ligjet e saj, por votoi vetëm në një rast, kishte propozuar një amendament që në një, po themi, në një strategji sigurie të Shqipërisë të përfshijej edhe një paragraf specifik për Kosovën dhe një paragraf për politikanët që mund të kenë lidhje me krimin. Por socialistët i arrëzuan këto dekrete, Lulzimbasha mori vetëm 9 vota pro, praktikisht votat atyre deputetëve që kanë në grupin zyrtar të tij, dhe mes një herë pas kësaj, ai u larguan nga seanca plenare. Gjatë kohës së seancës plenare, Dashnor Sula ju hidhte letra me logo baster sportive qeverisë dhe majorancës, por edhe Lulzimbashës.
Edi Paloka mori fjala në parlament për të thënë Lulzim Bashës se ti mund të vish në parlament sa herë që të urdhëron Edi Rama, mund të vish në orën 7:00 po ndeshe, por seancë parlamentare plenare normale nuk do të ketë. Megjithëse seanca përfundoi shpejt, u votua edhe një dekret i presidentit Begaj, që është dekreti i parë i këtij presidenti që majoranca merr në shqyrtim, bëhet fjalë për ligjin për dekoratat. Presidenti i Republikës kishte pasur disa mbretje, ku vendi i pranoi ato pjesërisht dhe e votoi pro me 75 vota edhe dekretin e presidentit të Republikës. Megjithatë duket e syna se aksioni opozitar po zhvendoset jashtë kuvendit apo jo, sepse situata më kaotike, nëse mund ta quaj të tillë, ka qenë jashtë. Dhe kemi, ti e the pak më parë, kemi një zbutje, kemi kaluar nga mjetet pirotehnike te veza dhe mielli i opozitës deri në këto momente. Do të shkoj sipas asaj që ti ke lexuar, asaj që ti ke analizuar dhe ke parë aty, por edhe vet Berishisët deklarojnë, do të shkojnë deri në normalizim të plot. Pra do të kemi seanca plenare të mirëfillta dhe të paqta? Kjo është e vështirë për t'u thënë, megjithatë nga të gjitha komunikimet që ne kemi pasur me selitë diplomatike në Tiranë, takime informale që media ka pasur me ambasador të rëndësishëm vend, po ashtu edhe takimet që kemi patur edhe me deputet, të dyja palët konfirmojnë që ndërkombëtarët nuk janë dakord me flakën, nuk janë dakord me dhunën, nuk janë dakord me agresionin, por ata e mbështesin dhe e mirëpresin protestën. E thënë këtë, me sa duket, zbutja dhe protesta simbolike, pa dhun, pa grushta, pa flakadan, pa të muese, është një lloj, po themi, zbutje e ndjeshme edhe për të kënaqur pritshmëritë e ndërkombëtarëve, të cilët edhe pse mund t'ju japin të drejtë opozitare për ndonjë kauzë të caktuar, nuk i legjitimojnë ata, nuk i bekojnë ata, nuk i mbështesin ata dhe kanë të papranueshme sjelljet që kanë ndodhur në parlament, siç ka qenë rasti i agresionit ndaj Flutur Aşkës, këputja e mikrofonit apo flaka dalën që ke pasur seancën plenare. Me sa duket do të kalojmë gradualisht në mos në instanca, në seanca parlamentare me akte protestuese simbolike dhe pa dhunë. Hedhja e vezëve apo e miellit është një gjë që nuk është parë vetëm në Shqipëri, është parë në parlamentet më Europë, më demokraci të fortë dhe është okay mendoj për të shprehur zërin e tyre edhe po themi është një mënyrë revolte. Një lloj shfaqje reflektimi. Një shfaqje reflektimi dhe ndaj po themi protest ankesave apo kundërshtive apo pak kënaqësive që kanë shprehur ndërkombëtarët që nuk mund të marrin seriozisht, nuk mund të mbrojnë një opozitë e cila përdor muskujt më shumë se sa fjalë. Po, Esion, të falenderoj për raportimin. Faleminderit për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Mirë, do ndalemi tek një ngjarje që ka ndodhur mëngjesin e sotëm në Korç, në lagje numër 15 ku një 81 vjeçar është dhunuar nga personat e cilët ende nuk janë identifikuar, a i ndodhet në gjendje të rënd shëndetsore, ka marrë lëndime në trup dhe në kokë, ndërkohë policia deri tani e përjashton mundësin që i moshuari të jetë grabitur, ndërsa mësohet se edhe veti moshuari është konfliktuar pikërisht me këta persona. Këto janë pamjet që vinë edhe nga lagja ku ka ndodhur dhe ku banonte në fakt dhe ku banon 81 vjeçari, aty ku edhe ka ndodhur kjo ngjarje. Detajet do të na jap kolegu Roland Beqiraj në një raportim të drejtë për drejtë. Regjia do të na ndihmojë të lidhemi në këto momente me kolegun Melandin. Roland, të përshëndes, kemi raportuar e pasere që gjëndja 81 veçarit është e rënd, duke di nëse ti ke të tjera informacione sa e përket gjëndjes e ti shëndetësore dhe më pas kalojmë tek dinamika e ngjarjes, motivet, shkaqjet e personat që e kanë dhënuar 81 veçarin dhe gjithçka ti ke mundur të mësosh. Po, përshëndetje, dhe një herë në aktualisht, vetëm ne para pak minuta e unë interesuam në urgjent detalje. Por, të 81 veçarit ka që filit ndodhët në animacion, në gjendit në të që të tisja pasi e 4 e që të komunikoj me i merre të shmija edhe për të zbardhë për të pak njare. Ndërsa, sa i përket dinamikë, ka qenë ora 7:10 ditë sot në ku qinjët nga që të qinjët kanë parë që dera ishte e hapur e prijakur. Ka mërë brënda e kanë gjithë të shtrirë, ne i kemi marë të dy dëshmi, mund të ndjekim më pas dhe aty ata e kanë parë në gjendje të rëndë shëndetësore, kanë njoftuar me një ambulancën, është njoftuar dhe policia majtë. Operative në telefonatin që kam gritur nga kinte e gajtë të pidit, është thënë se bëhet fjalë për një grabitje.
Por, policia, gjatë e pizmit dhe qyrës së vëndës njarjes, e ka shmangur të pjesë. Pasi, në brënda banesës, 81 vjeçarit, janë gjetur shishe të fyera, shishe të mbushura me alkol, shenja gjakut të bashkura me disa alkolit dhe gjakut, një gjendje kaotike, por që të gjitha këto shenja, si pas policisë, nuk të qojnë tek një tradicija. Ndërko, ende nuk të policia po që ka fillu hetimet, po afrohet rreth asaj se çka mund të ketë ndodhur, në zonën ku unë jam është punaza e qytetit, ka disa kamera të sigurisë e bizneseve aty pranë, janë marrë, po qyren po kamera të sigurisë, me gjitha të ende nuk kemi një emër. Pritet pranë, me shpresë të përmirësohet dhe viktima dhe që mund të naqojë në një emër. Me gjitha të, nga hipotezat që janë hedhur para prakisht, mendojnë se kemi dhe bëjmë një konflikt të mundshëm të viktimës me një të njohurin e tij, të cilë pasi kanë konsumuar një sasi alkoolin, mund të jenë sjellë edhe në konflikt me njëri tjetër. Kjo është ajo hipoteza i përket sa njërë. Nështë ajo gjithë të tjera të do të Ndërko, Olandi ti ke pyetur edhe 200 të 81 vjeçarit, personat cilët kanë, le të themi, pak dini për dinamikën, e ndjekim në këto momente. Në mëngjes, pas orës 7, vjen komshi në toket në mur, me shumë shpejtësi, dalë unë, më thot, ajë se ka vdekur gaqë. Kur rapim derën, jo, dera ishte rapur. Kur shikojmë ishte tërë i shtrirë, imbuluar me gjakë, dhe kaqë. Lajmëruam ambulancën 127. Po, ju hytë brënda në banesë? Po, ymë, po, në koridor. Qfar patë aty? Pamë që ishte mbuluar me gjak. Ndërko në një tjetër të dyshim të aty? Edhe shpia shumë rëmuju me gjak nga gjitha anët. Ishte në guzhim. Morën spitalin edhe policin. Policia arde në moment dhe ambulancë e kësaj spitalit arde në moment, kështu që s'kemi që arthemi. Rishoni tek ndonjë njeri me çfarë shoqërohesh sot tri apo? Nuk shoqërohesh me sa dim neva, ju vetëm me katë pamash. Tek këtu. Këtu nuk ka asnjëri. Ka vetëm një motor të moshuar, ka më të madhe se veten e tij. Ishte mbytur në gjak. Ishte mbytur në gjak. Ju ne marr policin. Ne lajmëruam mirë bashkë me këmshin. Ju jeni në të njëjtin kat me zatrin? Po. Kat pa. Kjo është çati. Asgjë zgjuan. Jo, asgjë. Po. Asgjë nuk dëgjuan. Mirë, Landi, të pa, më thuaj. Më thuaj dhe njërë që? Ka qënë dëshmitarja, parë okulara, jo që e ka parë dhe që ka një forë në pasë polisit. Landi, unë të falenderoj për raportime dhe për punën e realizuar. Falenderit. Mirë, ishim me kolegën Roland Beqira, ndërko vjojme të tjera zhvillime, 30 vjeçari i arrestuar nga policia Lezhës, pasi që lojë me armë da ish deputetit të Parti Socialiste Armando Prenga, do të qëndroj në Burg. Fat Bardi Smaili u njoh me rivlerësimin e masës e sigurisë të dhe në munges ndajti në gjukatën e Lezhës. Në seancën gjysore të zhvilluar me dyrë të mbyllura, gjyqtarja Eglantina Biba pranoj kërkesën e prokurorit Francesc Gana i dhe caktoj masën e sigurisë arrest në Burg, pa afat për 30 vjeçarin Fat Bardi Smailaj, ndaj të cilit janë ngritur akuzat vrasje me dashje mbetur në tentativë dhe mbajtja pa leje dhe prodhimi armëve, armëve shpërthyese e municioneve. Fatbar Ismaili u arrestua në fshatin Gurës, të Fushkuqes në Kurbin. Ngjarja për të cilën ai akuzohet ka ndodhur në fushatën elektorale të majit të vitit 2023, ku Fatbar Ismaili qelloi me armë zjarri në drejtim të automjetit në lëvizje të drejtuar nga Armando Prenga. Fatbar Ismaili është djali i Ismailit, një prej vëzhguesve të koalicionit Bashkëfitojmë në zgjedhjet vendore të 2023. Ai qelloi me armë pasi debati që Armando Prenga pati gjatë numërimit të votave me Islam Ismailin. Mirë, jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë, do të flasim për një mundësi të hartë që ofrohet studentëve shqiptarë, të cilët mund të studiojnë programe të universiteteve spanjolle, por pa që nevoja të shkojnë në Spanjë. Do studiojnë në Spanjë duke qëndruar në Shqipëri. Është pikërisht kampusi i Gjirokastrës, i cili ka realizuar këtë bashkëpunim dhe këtë binjakëzim me universitetet në Spanjë. Për të mësuar më tepër detaje, ne do të lidhemi këto momente me kolegun Elidon Berberi, i cili në fakt ka marrë intervistat e kryetarin e bashkisë së Gjirokastrës, ja shpjegon mjaft mirë këtë marrëveshje. Lidhemi me kolegun Berberi.
Elidon, të përshëndes, së pari kur do të nisë zbatimi i këtij binjakëzimi dhe çfarë programe studimi kanë të drejtë të zgjedhin studentët shqiptar dhe më pas na sqaro pak nëse ka interes nga studentët për të studiuar në këto programe. Pa fillat të përshëndes, atëherë pritet që ky universitet të filloj procedurat e ti akademike të paktën për sezonin në vijim. Megjithatë, duhet të përmendim faktin që kjo marrëveshje me disë gjirokastrës dhe universitetit UNED ose aty jam në saktë universitetit edukimit në distancë, ka vetëm pak ditë që është finalizuar në shtetin e Spanjës, ku ka patur edhe përfaqësues më të lartë jo vetëm të Gjirokastrës, po të gjithë shtetit ton kryesisht, këto programe që do të hapen fillimisht në Gjirokastër, do të jenë ato të kërkimeve shkencore, ndërsa më pas do të shikojnë edhe mundësit për të patur depë të tjera të këtij universiteti, i cili është i njohur në mbar botën dhe ka një numër mjaft të lartë studentësh të cilët të ndjekin studimet akademike pranë këtij të fundit. Ndërkohë që lajmi më i mirë është fakti që të gjithë studentët të cilët do të protestojnë kriteret për të regjistruar ose për të qenë pjesë e këtij filiali, do thoja në Gjirokastër, sigurisht që do të duhet të protestojnë ato që do të vendosen nga Ministria e Arsimit edhe sigurisht edhe këtë fundit në bashkëpunim edhe me rektoratin e këtij universiteti, cili është në Spanjë. Atë që unë kam bashkëbiseduar dhe me kryetarin e bashkisë Gjirokastër, Flamur Golemi, i cili ka qenë prezent gjatë kësaj marrëveshje, më është pohuar që ky filial, pra ky universitet, do të vendoset në zonën muzeale të qytetit, pra jo pranë ambienteve të Qeremçabej, ku unë jam aktualisht i pozicionuar, por në zonën muzeale, kjo edhe si një mundësi për më tepër rijetëzim, apo për t'i dhënë më tepër gjallëri zonës muzeale, në kohën që nuk do të kemi lëvizje të turistëve. Ndërsa ajo që lehtëson më tepër studentët të cilët do të jenë pjesë e këtij universiteti, është fakti që nuk do të jenë prezent në auditor për të ndjekur seminaret apo leksionet, mund të ndjekin ato online, dhe e njëjta gjë do të jetë e vlefshme edhe për dhënien e provimeve të cilat ata do t'i kryejnë pikërisht në Gjirokastër në data që do të caktohen nga rektorati i përgjithshëm. Ndërsa sa i takon pjesën së bashkisë Gjirokastër, një mbështetje që do të japi kjo e fundit, të paktën në fillimet e këtij universiteti, do të jetë edhe mbështetja me bursa për ata studentë të cilët plotësojnë kriteret që sigurisht më parë miratojnë licencat emërore në Këshillin Bashkiak dhe më pas do të jenë pjesë e këtij universiteti i cili, siç e përmenda, ka filiale në mjaft shtete të Europës. Pra, Elidon, do të ketë edhe bursa për ata studentë që sigurisht plotësojnë kriteret. Po sa i përket tarifës vjetore që duhet paguajnë studentët, është një tarifë që përshtatet me tregun ose më saktë me tarifat e europiane apo vendase? Ky vendim ka vetëm disa ditë që është marrë në Spanjë, edhe siç e thash, detaje të holësishme ende nuk kanë dalë nga instancat më të larta arsimore të vendit tonë, por besoj që nuk mund të jemi në ato tarifa ekonomike krahasuar me vendet të Bashkimit Evropian më të shumëherë më të zhvilluar se vendi ynë. Ndoshta do të kemi një minimizim apo një kategorizim në këtë kuadër, pasi siç e përmenda fillimisht, në Gjirokastër do të hapet vetëm dega për kërkime shkencore dhe pasaj në vijimësi, në vazhdimësi apo edhe në numrin e studentëve të regjistruar, do të mund të rishikohet edhe kjo e fundit. Por fakti i mirë është që nuk do të jenë vetëm studentë të Gjirokastrës apo të vendit tonë, nga qytetet e ndryshme të vendit tonë, por edhe më gjërë, pasi që tash ky është një universitet që ka filialin të gjithë botën dhe pritet që numri jetë i lartë edhe në këtë fundit që mendohet të filloj që vitin akademik në vijim. Ndërkohë, Elidon, unë thashë pak më parë, ti ke marrë një intervistë kryetarin e bashkisë së Gjirokastrës, e ndjekim në këtë moment, i cili jep më tepër detaj për këtë marrëveshje, ndjekim. Panairi i Madridit ishte vendi dur për të promovuar Gjirokastrën. Viti që lan pas u vizitua nga më shumë se 100.000 turist spanjoll, pra ishte një vit rekord për numrin e turistëve spanjoll që erdhën në Gjirokastrën dhe patjetër që ne duhet ta vazhdojmë të trend rritës për shumë arsye. Dhe shumë e rëndësishme, edhe një lajm pozitiv për Gjirokastrën, patjetër është edhe hapja e degës UNED, një nga universitetet online më të zhvilluar sot
më të mëdhenj në Spanjë, po se po, por edhe në Europë, për të patur degën e ti edhe në Gjirokastër. Një mundësi dhe indritare për gjithë të rinjtë, jo vetëm të qarkut të Gjirokastrës, shqiptar, por edhe të gjithë rajonit, për të patur mundësi për të rritur, thash, edhe për të arsimuar, por edhe një mundësi për edhe për bashkëpunim një doket me Universitetin e Gjirokastrës, sidomos për kërkime shkencore. Bashkia Gjirokastrës ofron dhe tashme ka kaluar marrëveshjen dhe memorandumin, ofron ambientet, ambiente në fakt të rënuara para disa kohësh në zonën historike, pas gjimnazit Asim Zeneli, të cilat shmë janë restauruar, pra të ish punishtja e drurit. Do jetë një hapësirë që nuk do tjetë thjesht në shërbim të universitetit, po jo do jetë dhe në shërbim të universitetit. Marveshjet definitive pa tjetër do të kaloj edhe në bashkëpunim edhe me Ministrinë e Arsimit dhe vetë Kryeministri e nicioj këtë thash hapin degës Universitetit UNED në Gjirokastër, janë procedura që do të vazhdojnë dhe unë shpresoj shumë fort që brenda këtij viti ne të kemi mundësi që të hapet dega UNED-it në Gjirokastër. Tash një mundësi edhe për të arsimuar, por edhe thash për kërkime shkencore në bashkëpunim edhe me Universitetin e Gjirokastrës. Elidon Berberi, unë të falenderoj për raportimin, për intervistën që ti ke realizuar me kryetarin e bashkisë dhe për gjithë detajet që u përcollën sa i përket këtij kësaj marrëveshje apo kësaj mundësie dhe binjekzimi të bërë në fakt në universitetet europiane për të dhënë një mundësi të gjithë studentëve shqiptar. Elidon, të falenderoj. Tore punë të mbar, ndërkohë në vim do të flasim për një tjetër temë. Do të flasim për turizmin, një temë që faktikisht ne trajtojmë shpesh herë në edicionet tona, pasi është vërtet një shtyllë kryesore e ekonomisë së shtetit. Dhe për më tepër që është parë edhe si shtylla kryesore për rritjen ekonomike të vitit 2024 dhe duke parë edhe bumin turistik që ne patëm në sezonin e kaluar, ajo çfarë po ndodh në fillim të këtij viti dhe shumë më herët sa të nisë edhe sezoni turistik është le të themi një zgjim i pushtetit vendore. Them kështu sepse pothuajse të gjitha bashkitë po përpiqen të krijojnë strategjitë e tyre, po përpiqen të shohin se ku çeduan dhe ku gabuan sezonin e kaluar në mënyrë të tillë që të ofrojnë diçka më tepër këtë sezon dhe padyshim të thithin më tepër turist. Çfarë po ndodh në Lezhë? Lezhë është një qytet i bekuar, pasi ofron gjithçka për turistët. Por ajo çka është vënë re dhe çka është parë në sezonet e kaluara është se operatorët turistik fokusojnë vetëm tek Bregdeti duke anashkaluar të gjitha gjërat e tjera që ofron bukuritë, natyrorit e tjera që ofron, por edhe historinë. Dhe duket se bashkia e qytetit të Lezhës kërkon nga operatorët turistik të ndryshojnë strategji. Dhe ka qenë kryetari i bashkisë Perindreu, i cili në fakt ka zhvilluar një takim dhe ka sugjeruar se si duhet të sillen, se si duhet veprojnë dhe çfarë strategji duhet të ndjekin. Detajet do na sjellë kolegu Gjergj Figuri. Gjergj, të përshëndes. Bëra një hyrje të gjatë për Lezhën. Për Lezhën që ti e do fort dhe që ti je një ndër ata gazetarët që e promovon dhe e ke promovuar vazhdimisht Lezhën. Duket se edhe pushteti vendor ka një vëmendje apo jo, se le themi pa lezetin vitin e kaluar apo jo. Po sigurisht, duke qenë se nuk mund të thuhet kur jemi herët, por as kur nuk jemi vonë. Dhe kjo për ju mund jetë për ju la me mirë për të ndryshuar jo thjesht strategjinë, por për të kuptuar krejt mënyrën se si do të operohet për gjatë vitit 2024. Dhe në këtë orientim, Bashkia e Lezhës, ti jemi në fakt në një takim operatore turistik, agjencitë, gujtat e ndryshme, në mënyrë për të krijuar një simbioz më të mirë të gjithë organizimit, por edhe të bashkëpunimit që duhet të ndodhë. Kjo sepse në fakt turizmin e Lezhë është i fokusuar në dy drejtime, që është kryesisht ai veror me Bregdetin, por edhe turizmi i gastronomisë. Por në fakt, ajo që çfarë mund të ofrojë Lezhë është më shumë se verë, më shumë se 3 muaj dhe mund të jetë gjithë vjetore. Për këtë është nevojshme që në fakt të ndërtohen paketa turistike që përfshijnë jo thjesht Bregdetin, por të gjithë elementet turistik, qoftë natyrës me lagunat që tashmë janë një mrekulli për të gjithë vizitorët, turizmin historik dhe kulturor, por edhe turizmin rural. Është një nga zhvillimet e fundit që sigurisht po merr një rëndësi, por që duket se operatorët turistik i kanë dhënë orientimin e vetëm investimeve brenda hotelerive dhe brenda ambienteve të tyre, duke mos dalë jashtë këtij Bregdetit dhe duke mos
e lejuar ose duke mos i dhënë mundësi vizitorëve dhe pushuesve që të shohin shumë më tepër sa aq. Por në këtë kuadër nuk duhet vetëm të jetë fokusin vetëm në Lezhë. Ndërtimi i paketave turistike që përfshin në fakt një rajon më të gjerë përveç Lezhës, bashkë me Shkodrën, Tiranën dhe Krujën, janë disa mënyra që duke ndërtuar një paketë turistike shumë më solide, por shumë më përfshirëse, mund të nxjerrë jo thjesht mbrritjet e. Po është mirë pritur kjo kërkesë? Gjergj, është mirë pritur nga operatorët turistik kjo kërkesë, pra kanë ata potencial për të ofruar paketa të tilla? Në fakt operatorët turistik, ato që janë të mëdhenj, le të themi në më të kualifikuar. Më të kualifikuar e kanë pritur dhe janë të gatshëm që të ndryshojnë të gjithë strategjinë e tyre. Duket se në fakt edhe impakti që ata presin nga lëvizja e shtetasve kosovar pas liberalizimit të vizave i ka orientuar ata te i fokusi tjetër për të hequr një lloj tjetër vizitorësh dhe turistë. Shofshin vendas sa po vetë huaj e për këtë arsye ata jo thjesht janë gatshëm për të hartuar paketa turistike më përfshirëse e në këtë drejtim kërkojnë edhe ata vetë që të dalet të dilet jashtë biznesit të tyre dhe të operohet si një strukturë e gjitha sektorit turizmit në Lezhë. Pra, jo një biznes, një paketë, por të përfshi shumë biznese dhe të përfshi shumë atrakcione. Por janë akoma më te, janë akoma të gatshëm edhe për të parashikuar në fondet e tyre edhe mbështetje për promovimin dhe atë e kanë demonstruar edhe gjatë takimit e dieshëm, pra janë të gatshëm për të ofruar edhe fondet financiare pikërisht për të ndryshuar strategjinë. Pra do të investojnë, do të investojnë operatorë turistik në paketa dhe në sektorin e turizmit. Kemi një blok intervistash në fakt nga operatorët turistik te kryetari i bashkisë së Lezhës. I ndjekim në këtë moment e rikthehemi sërish bashkë. Për të shkuar nëpër qendrat religjioze, ajo ka pak problematik sepse klientela që vjen në ver është shumë e fokusuar në ditët e pushimit dhe shfrytëzojnë maksimalisht ditët e plazhit. Ndoshta kjo është, ndërsa për jashtë sezonit ne nuk e kemi aplikuar dhe mira është që ta aplikojmë dhe jashtë sezonit turistik pjesën e paketave turistike. Ka ardhur momenti që të shihet më gjerë, nuk duhet parë individualisht kjo punë, duhet parë më e hapur dhe më bashkëpunuese me të gjitha sektorët. Po të shikojmë e të gjithë promovimi që i pan turizmit në Shqipëri, promovohet jugu dhe praktikisht jugu i Shqipërisë është brendu. Kudo që të shkosh në të gjithë vendet, diskutohet Shqipëria, identifikohet me turizmin e jugut me Bregdetin dhe në Shqipërinë e Veriut identifikohet me Alpet. Pra dhe ngjitet gjithë pjesa tjetër jashtë interesit. Operator turistik apo operator le të themi resorte që jemi turistike, do të investojmë tek facilitetet sepse kemi ngjerë tek xhumi dhe tek plazhi, ka ardhur momenti që ta zhvillojmë për te atyre domethënë çoftë pishina, çoftë me pjesa të tjera të ambientit të branchit domethënë që të kemi edhe gjatë dimrit një pjesë të shërbimeve të tjera në shtesë. Ne duhet që të jemi bashkë në një histori e cila duhet ndryshojë. Ka një qasje që unë për vete kam diskutuar dhe me disa operatorë turistik, një qasje që dishme si dhe mos të këto totalerive të resorteve që janë, që mjaftohen me investimin mërë në asaj dhe nuk dalin jashtë. Pra ne afrojmë një paket gjorash që edhe ata du të adin dhe se cili resort, po themi, po e qimë që janë resort, sepse edhe cilësia e njësive akomoduse do rritet shumë në Lezhë. Vetëm sot që flasim ka aplikime për njësi akomoduse elit, që do vinë duke përmisur, që do thotë edhe infrastruktura do përmisohet. Gjergj, shumë premton Lezhë për këtë sezon turistik, do të shohim në fakt se si do të përmbyllet 2024. Unë falenderoj shumë për raportimin tënd të drejtë për drejtë. Faleminderit. Faleminderit juve. Mirë, jemi rikthyer në studio pas kësaj shkëputje, do të flasim fakt për lidhjet e paligjshme dhe debit të cilat në fakt duket se janë dy nga sfidat kryesore të ujësjellësit në Vlorë. Bilancin dhe statistikat i ka kolegu Eltonika, me cilën do të kemi një raportim dhe një lidhje të drejtë për drejtë në këto momente.
Elton, të përshëndes, kur flasim për lidhje të paligjshme dhe debit, besoj se ka një bilanc ujësjellësi në Vlorë apo jo, se sa lidhje të paligjshme janë konstatuar, apo se sa borxhe janë pa umbledhur. Kjo është vërtet. Kjo është një problematikat më të mëdhaja, të paktën këto konfirmuar edhe nga drejtuesit e ujësjellësit në Vlorë. Flasim për lidhje të paligjshme apo debit, qoftë në tek familjarët, qoftë edhe tek biznesi. Në fakt, prej pak kohësh, ujësjellësi tashmë funksionon si një institucion rajonal, pra nuk është më në varësi të bashkisë, por është një institucion rajonal që kanë varësi qytetin e Vlorës, Selenicën dhe Himarën. Aktualisht është duke u pa i gjithë tereni, është duke u intensifikuar puna në teren, nëse mund të themi kështu, për të parë gjitha problematikat cilat ekzistojnë kryesisht në zonat rurale, por në gjitha këto bashki që përmenda në sipë, pra si në Vlorë, ashtu edhe në Himar, ashtu edhe në Selenicë. Të paktën gjatë kontrolleve që janë kryer deri në këto momente, këto janë problematikat, por nuk mund të themi që jemi në shifra konkrete pasi kontrollet janë duke vijuar ende. Normalisht të paktën më është konfirmuar edhe në intervistën të marrë me kreun e urgjencës në Vlorë që për sa i përket lidhjeve të paligjshme apo debit që familjar apo biznese kanë ndaj shau silësit, kalohet një informimi deri tek ndjekja penale. Pra, informim gjoba dhe deri tek ndjekja penale nëse nuk kanë ndërgjegjësim të këtyre të fundit. Normalisht do të vijohet me kontrollet në tre këto bashki, pasi kemi bën tashmë me një sipërfaqe edhe më të madhe apo një rajon më të madh të ujësjellësit të Vlorës, që ka tashmë, siç e thash, pra këto tre bashki nën varësi, janë grupe tereni, por dhe një task force ngritur nga SHA ujësjellësi Vlorë për të vijuar dhe për të parë nëse problematikat u ndaj janë thjesht tek familjarët apo tek bizneset, edhe pse të përmendura janë të dyja këto që kanë shqetësimet e tyre referuar qoftë lidhjeve të dyfishta, lidhjeve të paligjshme, por edhe debive që kanë ndaj SHA ujësjellësit. E kuptoj. Ndërkohë ti ke marrë një intervistë të drejtorit në ujësjellës kanalizimeve të Vlorës, e ndjekim se çfarë ai thotë dhe rikthehemi sërish në lidhje. Patjetër. Aktualisht ne kemi nisur një aksion, kemi ngritur dhe grupet e punës për të verifikuar çdo problematik, për gjithë debitorët të cilët ne kryejmë procedurat ligjore në rast pas kontaktimit të cilë kryejmë ata, nuk reagojnë, ne ndjekim procedurat ligjore duke qenë në përmbarim për mbjelljen e debitit dhe për të mbështetur të gjithë abonentëve. Ne kemi hapur një portal për akt marrëveshje të cilën mund të ndihmojmë ata të lidhin kontratat me ne të kryejnë këto pagesa. Gjithashtu kemi humbjeve të ujit që janë në rrjet dhe humbjet të cilët në lidhjet e paligjshme. Për të gjitha lidhjet e paligjshme që ne konstatojmë në teren, bëhet akt konstatimi dhe proces verbal i gjobës. Në rast se konstatohet sërish, ne ndjekim procedurat ligjore deri në kallëzim penal. Për këtë kemi operuar në gjithë sektorët që po verifikojnë dhe grupet janë fazë pas faze dhe riverifikim të çdo zone. Aktualisht po bëjmë procedurën që faturimin të mbyllet për një kohë shumë të shkurtër, ku të kemi mundësinë që të riverifikojmë nëse këto leximi janë të sakta apo jo në vend ndërmarrja jonë. Për këtë kemi nisur në të treja bashkitë ku grupet kanë konstatuar problematika ndryshme, të cilët ka dhe abonentët kanë lidhje të paligjshme ku janë shpërndarë ujë automatikisht dhe janë marrë masat për kasë. Kjo do të vazhdoj dhe në ditët në vazhdim, pasi është një aksion i cili ne sa po e kemi filluar në muajnë shkurt, e kemi nisë në qytetin e Vlorës dhe po shtrihemi në bashkit e tjera. Elton, unë të falenderoj për raportimin tënë të drejtë për drejtë, sigurisht e për intervjesën dhe punën e realizuar. Faleminderit. Faleminderit juve. Mirë, vijve me tira zhvillime, metalurgët e uzinës së ferrokromit në Burrel protestuan të mërkurën për të kërkuar kushte të mira pune dhe rritje të pagave. Thirrje bën edhe për largimin e drejtorit të uzinës administruar nga një kompani turke e cili sipas tyre i diskriminon. Kushte më të mira pune e pagë më të lartë. Këto ishin dy kërkesat kryesore të metalurgëve të uzinës së ferrokromit në Burrel. Qofse doni u hapim dhe kushtet e punëve si punim mrena si kafsh, se ne nuk punim si njerëz, ne na kafsh, aty mrena, të kshu në trejtojnë këta. Paga neto nuk barazohet me i pastros, metalurg, një. E dyta, kim pas dal 55 vjeç me grupa, me minatorët, na kanë hek, 65. Dy, vjetës që jam punë, nuk na jepet.
Në protestën e të mërkurës, ata kërkuan edhe largimin e drejtorit të kompanisë turke Ildirim, që administron uzinën ku ata punojnë. Deklarojnë se drejtori kohë më parë ka dhunuar njërin prej tyre. Unë jam personi që kam fytë. Edhe të nasilë në mënyrë brutale ndaj me zotri. Ai duhet largu. Mos ta detyroni me pa vetë gjithësi. Kjo është shmenduri. Ja ku ke vendimi gjykatës, si shkallës parë. Edhe të shpa fajtor. Në kam thirë inxinjerët, në kam thirë burimit njërzore. Tu, na ke prishin bashkë dhe kompanisë. Po pse mërë unë që denoncoj fakt, bashkë vendimi gjykatës, prish vendimin e prish i bashkë dhe kompanisë, kur sa e sotria që ka përfyti këtë, a i që ka i bashkë dhe kompanisë? Nuk më ka ndodhur, asë kam dëgjuar në tjetër kundë, që një administrator të dhunoje punojnësin mrena institucion. Përveç pagës që është e ullët, shqetësim kanë edhe kushtet e punës. Në jo pak raste, thonë se u rrezikohet jeta. Vim punojmë dhe nuk e dim, nuk kemi mbrojt. Metalurgët thanë se protesta e tyre do të vijojë deri në realizimin e kërkesave dhe nëse nuk do të merren parasysh, ato do të përshkallëzohen. Banka e Qendrore parashikon se edhe këtë vit ecuria ekonomike do të jetë pozitive. Guvernatori Gent Seko tha se investimet dhe turizmi do të jenë mbështetësit kryesor të rritjes ekonomike, e cila parashikohet të jetë më e ngadaltë në krahasim një vit më parë. Inflacioni, sipas Bankës Qendrore, pritet të kthehet në objektiv në fund të 2024-s. Investimet e huaja dhe e turizmi pritet që të jenë dy nxitësit kryesor të rritjes ekonomike në vend gjatë këtij viti. Kreu i Bankës Qendrore Gent Seko deklaroi se ekonomia shqiptare do të vijojë që të ketë rritje edhe pse në nivel më të ngadalt krahasuar me një vit më parë. Ekonomia shqiptare do të vijë në rritje e nxitur nga zgjerimi i mëtejshëm i konsumit, investimeve dhe eksportit të shërbimeve. Rritja ekonomike do të ushqehet nga bilancet likuide të bizneseve dhe të familjeve shqiptare, nga besimi i tyre për të ardhmen, nga rritja e shpejtë të ardhurave nga turizmi, si dhe nga zgjerimi i kreditimit në pasqyrim të përshqasjes pozitive që kanë bankat ndaj kreditimit. Megjithatë, ritmi i rritjes ekonomike pritet të shënojë një ngadalësim të lehtë gjatë vitit 2024, si pasojë e ambientit ende sfidues të huaj dhe të rikthehet potenciali të tij në vitet më vijim. Inflacioni parashikohet të vijojë të reduktohet më tej gjatë vitit 2024. Dhe të kthehet në objektiv në tremujorin e fundit të tij. Kreu i Bankës Qendrore paralajmëroi se do të vijojë rritja e normës së interesit për të mbajtur nën kontroll çmimet. Qëllimi mbikëqyrës gjykon se presionet e larta inflacioniste nga ekonomia e brendshme mbeten një faktor rreziku për stabilitetin e çmimeve në vend dhe se balanca e rreziqeve për inflacionin qëndron në kahun e sipërm. Në këto kontekst, Qilli thekson se mbetet i gatshëm të vazhdoj procesin e normalizimit të qëndrimit politikës monetare nëse kjo mas do të konsiderohet e nevojshme për kontrolin dhe garantimin e stabilitetit të çmimeve. Në çdo rast, vendimet e ardhshme të politikës monetare do të kushtëzohen nga informacioni i ri, si dhe do të jenë konsistente me kahun e politikës fiskale dhe ecurinë e kursit të këmbimit në vijim. Këshilli mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë vendosi të mbajë të pandryshuar normën bazë të interesit në nivelin 3.25%. Tirana është shpallur kryeqyteti mesdhetar i kulturës për vitin 2025. Kryetari i bashkisë Erjon Velia tha se kjo do të shërbejë si një mundësi bashkëpunimi mes qyteteve të Mesdheut. Tirana mori titullin e kryeqytetit mesdhetar të kulturës dhe dialogut për vitin 2025. Ftesë sipas kryebashkiakut Erjon Veliaj që kryeqyteti të kthehet në ur bashkëpunimi mes qyteteve të Mesdheut. Për të kuptuar që për te gjithë të lovisë që në njëherë sjell politika e mbrapsht apo krizat e ndryshme apo luftrat, ka Mesdheu një gjuhë përbashkët, që nuk është latinishtja apo greqishtja lasht, apo shqipja apo italishtja apo arabishtja, po që është gjuha që flet arti, që flet kultura, që i troket një zemrë dhe që hap një dritare ke koka e gjithë secilit. Viti 2025, kryeqytetin e Shqipërisë sipas kryebashkiakut Veliaj, do ta gjejë me njësër projektesh të realizuara.
Po unë besoj që me një teatr të ri në 2025-ën do jetë më e denjë Tirana si kryeqytet mesdhetar i kulturës. Nëse si të shliruam Kinema Agimin dhe i Dhamjet, mund të bëjmë të njëjtën gjë tek Max Velo, tek njësia 11, atëherë vërtet do ketë kuptim viti kur Tirana është kryeqyteti mesdhetar i kulturës. Siç bëm tek prefektura ku hapim një galeri të qytetit, e shoh shumë të mundur që ne mund ta animojmë dhe ta sjellim këtë lloj energjie dhe në galeri të tjera të qytetit që nuk ka nevojë të jenë absolutisht prona të bashkisë, por prona ku ne mund të marrim me qira dhe mund të bëjmë bashkëpunime. Ka ardhur koha që ta përdorim këtë mundësi të jashtëzakonshme, ta rikthejmë Bienalen e Tiranës. Ky do të jetë një vit përgatitjesh për të cilat bashkia do të bashkëpunojë me qeverinë. Duhet të përdorim 2024-ën si një vit për të përgati, mënyrë që atë gjatë 2025-s të jemi pa dyshim një vend që se cili për njerëzve që do të vi, të na vizitoj, të ikim me idenë që Tirana ishte pa dyshim ky emër, ishte kryeqyteti mesdhetar i kulturës. Do jemi një mbështetës shumë i mirë i komunitetit tuaj dhe i botës artit dhe të kulturës. Tirana e mbylli vitin 2023 si kryeqyteti i sportit, ndërsa këtë vit mban presidencën e B40-s, Unionit të Qyteteve Ballkanike. Ishte e gjithçka përgatitur për Shqipëria sot. Për më tepër ju ftoj të klikoni në webin tonë abcnews.al, do të keni mundësi atje të gjeni të gjitha informacionet e duhura, gjithashtu ju mund të ndiqni edhe në radio në frekuencën 105 FM. Në edicionin e mesditës në orën 12 vjen kolegja Kassandra Pali, ndërsa ne do të shihemi sërish bashkë në News Hour në orën 15. Qëndroni me ABC.